Po diskutonim me Nasipin për reformën drejtësi. Çështja është që ne nuk jemi në vitin 1945. Nuk mund ta bëjmë dot drejtësinë me urdhër partije, as me vendim qeverie, as me vendim parlamenti, në kuptimin që lidhet parlamenti thotë arrestoni filanin filanin dhe u mbyll ky film. Dhe aq më pak mund të bëhet kjo duke bërë kryeministri kryeprokurorin dhe kryegjykatësin. Disa shenja pozitive janë dhënë. U arrestua një gjyqtare që faktikisht kishte marrë vendime të tmerrshme. U arrestua një shef mjek që faktikisht kishte rrjepur dynjan. Ajo e fundit që ka krijuar një turbullir të madhe në lagjet e tjera të politikës me vendimin e sekretarit të shtetit për të vlerësuar çmimin e veçantë të nderit të Shtetit Bashkuara një gjykatës shqiptar që dihet dhe pse është bërë i njohur, dihet dhe se me kë është përplasur, është shumë domethënëse.